Nga mëngjesi deri në darkë, sa ujë duhet të pimë? Legjendat urbane na kanë shoqëruar gjatë gjithë jetës, sidomos për shëndetin. Disa thonë 8 gota ujë në ditë, por nuk është e nevojshme të numëroni gotat. Lëngjet dhe perimet gjithashtu ndihmojnë në hidratim. Por kujdes, mos e teproni me ujin, pasi mund të shkaktoni overdozë. Ajo ndodh kur pini shumë ujë menjëherë. Ngrënia e 2 vezëve në ditë nuk rrit rrezikun për zemrën. Vezët janë të pasura me omega 3, të mira për shëndetin e zemrës. A e dini se ajo i ftohtë nuk shkakton ftohje? Studimet tregojnë se ata që kalojnë në temperatura të ulta janë më të shëndetshëm. Multivitaminat? Merrni vetëm nëse i rekomandon mjeku. Ushqimet natyrale janë më të rëndësishme për vitaminat që ju nevojiten. Mëngjesi ndihmon për të mbajtur larg urinë, por nuk është çelësi për të rënë në peshë. Sheqeri është i dëmshëm për fëmijët, por nuk i bën hiperaktiv.